رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. وليزرتن درشم نمهم من الله عز وجل edhe më te i vazhdojmë të flasmi bijetën apo biografin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në manirë që të përfitojmë mësime nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në dersin e kaluar folëm rreth manirës se si deportoi shirku apo kufrin në të gjithë etapat dhe popujt para nesh, e në veçanti si deportoi shirku në gadishullin arabik, cilët ishin shkaqet dhe kush ishte ai i cili e prun shirkun në trojet arabe, në manirë që mbi rahmetit Allahut azza wa jall Allahu deshti që t'i shpëton ropët e ti nga zjarmi i xhenemit dhe dërgoj pejgamber. Pejgamberi fundit është pejgamberi më i zgjedhur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu që Allahu azza wa jall pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe para shpalljes e mbrojti dhe e ruajti Allahu azza wa jall prej shirkut, siç transmetohet me një transmitim nga Zejd ibn Haritha radiallahu an. Thot ishta me pejgamberin Allahut duke kalu pran një idhuj, pran qabës, dhe e preka në atë manirë si që mushrikët i prekshin zotat e tyre. Dhe pejgamberi Allahut tha ma tërheqi vareqen dhe tha mos e prek. Thash me veti, do të prek i prap të shof qka do të boje pejgamberi Allahut me mu. Tha e prek a prap. Tha më qërtoj pejgamberi Allahut dhe nuk më la qish para pejgamberi Allahut që ta fshin të prekem të marë bereqet prej ati idhuj, prej ati idhit që ishte në qab. Dhe Zejd ibn Harith tregon se thot pejgamberi Allahut edhe para pejgamberi Allahut nuk e ka prek pejgamberi Allahut dhe i ka urrejtën idhujt. Gjithashtu, si transmetohet se pejgamberi Allahut asni mëkat gjunan nuk e ka bon dhe para shpalljes së pejgamberit. Për pos një ngjarje
qena rëfejnë Ali ibn Ebi Talib. Kur qena në këtë transmitim, qena rëfejnë Ali ibn Ebi Talib, i cili thot e kam dëgju pejgamberin e Allahut, se vetëm diherë në jetën e pejgamberit Allahut, i ka shku mendja pejgamberit Allahut që ta banë një gjuna. Edhe pse në atë kohë, normal nuk u dinte se është gjuna, është mëkat apo jo. Me gjitha ta Sheikh Albani, për këtë transmitim, e konsideron prej haditheve të dopta. Pra nëse, dhe kjo ngjarje, konsiderohet prej transmitimeve të dopta, nuk ka transmitim të vërtet, se pejgamberi Allahut, Allahut i ka bën mëkat apo gjuna, edhe para pejgamberit. Me gjitha ta, këtë ngjarje dhe këtë regim do të tregoj. Në atë mënirë si që transmitojnë historianët, që i thot, se pejgamberi Allahut për deri sa ishte në Mekë, dhe i runë të dhendë, dhe një ditë prej ditëve, tha më shkojnë dërmend, që ta kalojnë një natë, si që kalojnë të rritë e Mekës. Kështu që, një shoku tim i thash miruaj dhendët e mia, si që i runë tua. Se kam vendosë sonte, me u dofru dhe me kalu natën në Mekë, në atë manirë si që e kalojnë Mekasit. Tha por sa ina në Mekë, të një shtëpia e parë e pash ishin të bu njerës. Dhe pyta se qka janë të bu, qka i ka të bu në këtë vend, tha mu përgjigjen dhe më thanë se ka sonte dasë. Martohet filoni, i biri filon. Tha dhe unë vendosa që këtë nat, ta kaloj në këtë dorës. Tha ina mrena, tha dhe ullë. Në atë dorësën ka pas muzikë. Tha më ka zonë gjumin, derin mëngjes. Dhe nuk më ka qitë gjumin, vetëm rezët e dilë. Tha e parë se më kaloj nota, pa përjetu kur gjonë, ditë natë, tha prapi i thash, shoku tim që të miru në dhendë. Tha shkova në Mekë, gjithashtu kalova pra një shtëpis, që më njoftuan, se në atë shtëpi ka dorës. Tha vendosa, dhe atë natë që ta kaloj si që kalojnë me kasit. Tha i në mrejnë, tha ula, ma zu gjumë, tha derë më njës, dhe mund në manqiti gjumin, nuk manzeri gjumin vetëm rezët e dilët. Tha pas kësaj dite, kur së më ka shku në dërmen, që Allahut azze o gjel t'i baj më katë. Pra për nga meri sallallahu alaihi sallam, nuk i ka bon më katë Allahut azze o gjel, edhe para për nga merë lëkot, që nën kupton, se për nga meri Allahut është rrit, nën kujdesjen e Allahut azze o gjel. Dhe nëse anë gjarje e vërtet, nën kupton gjithashtu. Dhe se për nga meri Allahut, kishë dëshirë si që kanë dëshirë të rindë. Me gjitha ta, ndërhin kujdesi Allahut azze o gjel, dhe për nga meri Allahut, nuk e lejon që t'i ban Allahut mëkat. Gjithashtu transmitohet nga Gjubejr ibn Mut'im i cili thot, më hupi një deve në Mekë. Tha dola me lip në kohën e haqit. Tha lipa qdo ven deri sa arrita në Arafat. Tha kur arrita në Arafat, tha e posh Muhammedin, pra pejgamberin e Allahut i cili qëndron te Arafat. Dhe i thash dhe ti e ban ket shkeljet normave të Mekës, cila shkelje normat të Mekës, nga se Mekasit nuk qëndronin për para në Arafat. Ket njerësin Arabët, dilshin në Arafat, kohën e haqit. Për pos me kasit,
që ndrojshin ato të vetëmum në Muzdelife. Dhe kur o pyetshin, pse ju nuk dilni në Arafat, siç dalin Arab të qerë, ato u përgjithshin, se Arafati është jashtë haremit. Pra disa njerëz kur shkojnë haxh apo xhallar, dhe i thojnë xhamatit, që s'ban me thi dega dhe në Arafat. Kjo nuk është e vërtet. Për çkak se Arafati vërtet, është jashtë haremit. E me kasit, thonin se na jena të veçum dhe të dallum, nuk na lejot që të dalmi jashtë haremit për atë arsije që ndrojshin Muzdelif. Deri sa Allahu Azza wa Jall e zgjedh pejgamberin Allahut, i vjen shpallja dhe mëson Allahu në Kur'an i Kerim dhe i thot dhe me kasve dilni në Arafat, si që dalin të gjithë njerëzit, pra për nga meri Allahut, jo që Allahut Azze o Gjell i ka bo më katë, po për nga meri sallallahu alaihi sallam, është pajtu gjithashtu, me atë që e ka pos dëshirë Allahu Azze o Gjell. Pra ne inshallah, me emnin Allahut Azze o Gjell, pasi e banëm qartë, se a i cili, e prun shirkun nga dishullin arabik, dhe i treguam shkaqet, sepse e prun shirkun në gadishullin arabik, deri sa si që cekëm, se nuk ngelen të pastërt, të panjullosur, me shirkun në Mekke dhe në gadishullin arabik, për pos thuaj se 4 personë. Njani prej atinve, ishte Waraka ibn Naufal, i cili u përpiq të gjenë të vërtetën dhe e pranoj krishterizmin dhe u bo krishter. I diti për atinve ishtë Othman ibn Gjahsh, i cili nuk e pranoj të idhujtarin deri sa ardhë për nga meri Allah dhe e pranoj islamin. E martoj bijen e Busufjanit, Umu Habiben, dhe emigruan shkuan në Hijret në Etiopi. E pastaj, pasi arriti në Etiopi u përmbis, e braktisi islamin, e pranoj krishterizmin dhe vdic si krishter. Pra ke ash Othman ibn Gjahsh, dhe i treti prej atinve, ash a i cili shkoj në Sham, pranoj krishterizmin, kishte post të lartë afër Hiraklit dhe vdisi krishter, pra nuk ngeli në Mekke për Personit. A ishte Zeid ibn Amr, që thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, e kam pos Zeid ibn Amr në gjennetin Allahut, apo si që transmitohet me disa hadithe, se këtë njeri, thot për nga meri Allahut, mesmeje dhe Isa ibn Merjemit, Zeid ibn Amr, do të jetë në vete umet. Më rëndësi, këto janë do me thonë atë shumë u shpërnda shirku dhe idhujtaria, deri sa arritën numri idhujve në qabe, 360, atë shumë, Allahut Azze wa Jell i banë shirkë. Me gjitha ta, erë koha e ardhjes të për nga merit Allah. Për ardhjen e për nga merit Allah, flisqin djetarët e qifutëve dhe djetarët e krishterëve dhe treguam dersin e kaluar se si e sugjeruan apo e këshilluan Selman el Farision që ta të vine në Medine që ta pret për nga merit Allah nga se pat ardh koha e ardhjes për nga merit Allahut, nga e dinin që i futët, dhe nga e ditën krishterët, ardhjen e për nga merit Allahut. Thamë, dhe se në kaluar, nga se në libret e tyre, u paralamronte me ardhjen e për nga merit, sallallahu alaihi sallam, me të gjithë cilësit, që në ardhën në hadithet për nga merit Allahut, dhe sa transmitohet, nga Ibni Hejbani, i cili braktisi shamin, dhe arë në Medin dhe i tha që i futëve
Vallaj nuk ka marë që ka morë mali për këtë vend të shkret, e me lonë vendin më të mirë se të Medinës, pa jo që ka prun këtu nga se, pritet këta ditës me dal një pengamer. Dhe ajë qitet dhe i vend që ka me ardhë, ashtë ki vend që gju gjindinit në ta, për këtë arsie erdhe në Medinë. Pra që i fotët dhe krishterët, e dinin nga se u patën para lajmru se ka me anë i pengamer. Mirë po ma interesant, nga e ditën magjistarët dhe faltorët, se ka me anë i pengamer, pra ndersin e kaluar, folën pak ma gjan, se ato e ditën në përmes shejtanëve, që i vjedhshin lajmet prej që elit, dhe me ardhin e pengamerit Allahut, unë bilën dirë të që elit. Arritëm deri këtun, mendoj se në dersin e kaluar. Pasaj, Allahu Azze wa Gjell, me rahmetin e ti, do të dërgon një njeri, që dhe me ta do të përfundon botën, do të përfundon pra bota, dhe do të jetë mëshirë për ta njerëzimin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para shpalljes 3 vit, pra afërsisht në moshën 37 vjeqare, filon pejgamberi Allahu çdo vit, në muajnë Ramazan, të dalë në skajnë të Mekës, të ngjitët një kodër, që e qënë të kodra e dritës, dhe në ta, ishte një shpel, e quajtur shpela e Hiras. Unë gjithë të pejgamberi Allahut mirë të me vete ushqim, unë gjithë të dhe u e qonë të në këtë vend, dhe si shtë transmiton Imam Bukhariu nga Aisha, shkonë të për qëllim pejgamberi Allahut me i bo Allahut i badet. Qfar formet i badetit i ban të Allahut në këtë shpel, nuk kena transmitim të vërtet. Disa kanë thonë, forma i badetit që ja ka bo Allahut asë dhe o gjelë në këtë vend, është veqimi. Pra veqimi për një vendit, ku ash i zhitur me mëkate, ash i badet. Mendimi dit, ash meditimi. Pra pejgamberi Allahut me ndonët, a ka mundësi, që Allahut ma kryohet na ushqej, e pastej ne ti nështromi idhujve, pra e shifte se bota ashtë, me një periud të humbër, për ata u veçante, dhe ata çdo muaj, të muaj të Ramazan. Një transmitim të regot, se me veti, e ka morë ndo njëherë dhe Khatijë. Kur kalojshin fukarat, të varfit pranë shpelës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jepte ushqim dhe sadaka. Disa kanë thonë, pra pejgamberi Allahut formën e ibadetit që ja ka bon Allahut me sadakan që ja ka dhonë të varfërve. E disa të qenë, thonë se, me qëfar do lloj ibadetit që e ka dit dhe ka rrit në atë periudhë dhe ka met prej fesë e Ibrahimit alaihi salam, pra në këtë formë, pejgamberi Allahut i ban të ibadet. Ibn Uthejmini, rahimahullah, thot nuk ashtë e ditur, se cila amar sakë qëfar lojt të ibadetit për deri sa nuk kena transmitim. Me rëndësi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kaloi një vit në këtë shpel. Dhe vitin e dit, gjithashtu kaloi në të njëjtin muaj, në muajin Ramazan. Deri sa të vjen muaj i tretë, pra muaj i shpalljes Kurani Kerimit, fillimit shpalljes të Kurani Kerimit, dhe pejgamberi Allahut veçohet në këtë shpel. Kjo në tregon se Allahu Azze o Gjell pregadit të në forma dhe periudha të ndryshme pejgamberin Allahut për ta pranu vahj. Dhe për deri sa pejgamberi Allahut o gjinte në këtë vend, 6 muaj përpara i ndodhën disa ndodhi, derisa, thot pejgamberi Allahut, kam pas frikë se do të më miret logjika dhe do të bona i marë apo budov. Jam fan frikë se do të bona faltor apo magjistar. Ska pas më urrejtur të unë,
se sa magjia dhe falli. Nga se, i shifsh në disa ondra, ondrat ashtaq të qarta, kur ngrish në nesër, ndodh të natë mënirë që e kam pa ondrë. Kalojsh në pran pejmave dhe gurve, ma ipshin selam dhe thojshin, es selamu alejke, ja Rasul Allah, ta e kthesh në kokën, ta s'ken se gjisht. Thash me veti, do të bona faltor apo magjistar. Mirë po, ajo që ma qeton cën të zemrën, ishte Hatijgjë. Ja dëfton shna Hatijgjës dhe i thojsh na po shof dritë. Dhe po ndëgjoj zonë, do të bona i morë, apo magjistar, apo falgjor. A e thegi, jo, asesi. Allahu Azze wa Gjell nuk të ban ti, nuk të devion ti dhe nuk të hum, nga se je njeri mirë. Tha kaluan me radhë, a fërsisht 6 muaj. Tha u e qova, në muajnë Ramazan në shpela Hira, që ta kalojnë në meditime dhe adhurime. Me bevasoj diçka që ma erë një njeri, dhe më tha iqra, lexo. Thash, wallahi nuk di të lexoj. Apo në një rivajet, i thash, ka të lexoj. Tha, pastaj më shtrëngoj. Atë shfor deri sa o friga se do të vdes. Dhe më shloj. Dhe më tha, lexo. Thash, wallahi nuk di të lexoj. Tha më shtrengoj pra për zdit, dhe më tha, lexo, e pastaj mi shpallin, ajetët e para të suratul Iqra, dhe tha Allahu Kur'an i Kerim, Iqra, bismi rabbike alladhi khalaq, Iqra, wa rabbuke al-akram, pra lexo në emrën të Allahu, lexo se Allahu yt është më bujari, lexo, nga se Allah është që të mësoj me pen të shkruash dhe të lexosh, dhe Allah është që të krijoj dhe kështu me radhë pas ajetët e para të surat u Iqra, dhe tha mu largu. Transmeton Imam Bejhakiu dhe tregon, kjo ka qenë gjarja që e nxjerri pejgamberin Allahut mbi shpellë. Pra pejgamberi Allahut ende do të qëndronte në shpellë nga se muaj Ramazan s'pa të përfundu. I hutuar, i habitur, i friksuar del pejgamberi Allahut pi shpellës, këshir gjathtas edhe këshir majtës. Nuk shef asgjë. Në rivajet që e ka transmetu Imam Bejhakiu, i cili shkonte përpjet dhe thot, ngjit nën majet kodrës, ta hedhi vetën të mbys, ma mirë se para se të bona magjistar apo faltor. Tha me gjitha ta në gjegjova një zonë, që më tha, ja Rasul Allah, ti e i dërguar i Allahut, e une jam Gjibrili a.s. Me rëndësi zbret për nga meri Allahut me vrapë. Deri sa ta rritë të shtëpia Hatijgjës, hinë me frikë dhe thotë zemiluni, zemiluni, më mbuloni, më mbuloni. Tha Hatijgja u afru më mbuloj dhe më tha qka ka. Tha i trekova Hatijgjës para që më ndodhi. Dhe Hatijgja radiallahu ta'ala anha më njoftoj dhe më tha, jo asesi, mos u frik, se ti e një njeri i cili, ti një njeri i cili janë gjetë dorën të varfër. Ti a i cili nuk i nërpen mardhenjet me farjefisin tanë. Ti a i cili indimon ati që s'ka. Ti a i cili enderon musafirin, pra ti e a i cili ban të mirë. Hatijgja radiallahu anha e qetëson zemrën e pejgamberit Allahut.
Prat e ka meritu Hatijja, që të Allahu azze o gjel t'i qënë selam Hatijës, si që ka Gjibrili a.s. dhe i ka thonë, ja Rasul Allah, kjo është Hatijja, që vjen me një enë në ta ka qumsht apo diqë qëtër. Bani selam se Allahu më ka që me i bon selam, me përshëndet Hatijën, dhe bani selam dhe nga unë dhe përgëzoje me një shtëpi që në ta nuk ka të meta dhe shtëpia cila është endërtuar prej margarit. Kja është Hatijja, zotneshe e gjennetit, pasi që jetësoj zemrën e pejgamberit Allahu. Atër Hatijja, shkon të Warakat ibn Naufel i cili thot në këtë transmitim Imam Bukhariu nga Aish. Thot u pat plak Warakat ibn Naufel, deri sa e patën lonë dhe sinjt nuk shift të u patë qëru. Me gjitha ta, kishte njohuri nga librat e qielit dhe njifte e brishtën dhe shkrunte të vratin me dorën e ti. Kishte njohuri, mbi shpaljet, para ta shkova i thash, jab një am, o gjali a gjëstim, kështu Muhammedit i ka ndohë. Thot nëse e vërtet në atë manirë si shma dëfton në një transmitim jo të Bukhariut. Nëse ashe vërtet në atë manirë që shma dëfton, ki do të qesh aj për nga meri Allah, që Allah ka përgëzun të urat dhe injil që ka me orë. Tha ma fto dhe ma bje. E mur Hatijja, e qoj për nga meri në Allah, të urat ka të bënë Naufel, pra ishte aji cili përqafoj krishterizmin dhe nuk pranoj që i dhujtarin apo t'i banë Allahut shok. Dhe i dëftoj për nga meri Allahut që ka i ka ndodh, me njerë Warakat ibn Naufel, thaj që t'ka ardh, ash namusi. Qka do me thonë namus? Ash aji cili të ben lajme të mirë, gjonë arabe gjasus, i thonë shpionit, që i ban lajme të këshia, namus, a i cili ban lajme të mirë. Pra gjua arabe, ashtë ma e gjonë se sa gjua shqipe. Ka thonë ki ashtë, a i zemër mirë, a i mirë, që i ka ardhë Musajt a.s. Pra ti e a i për nga meri Allahut, tha ti shakon i ri edhe i fort. E në veçan ti, ditën kur do të dëbojnë me kasit, prej mek, do të kishan dimu me gjithë fuqin tim. Ta për nga mere Allah, do të më dëbojnë prej mek, qka i kam bo? Do të më dëbojnë prej mek, pse i ftoj të besojnë Allah, pra për nga mere Allah të qudit, ta po, nga se nuk ka ardh, asë një njeri me atë që ke ardë ti, vetëm se ka pas armiq, në rivajet qëtër, vetëm se ashtë qëcu. Thanejt, transmitimin ima Bukhariut, pra dhe Warakat ibn Naufel, tha nuk kaluan vetëm disa dit dhe vdic. Cila përfundimi Warakat ibn Naufelit, në transmitohet me një hadith që sot thot që i kalboni, mas paku, ash hadith i mirë, pra mund me qenë dhe i vërtet, pra i pranuar. Thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, e kam pa Warakat ibn Naufel në gjennetin e Allahut, që Allahu ja kishtë dhonë një gjennet apo di gjennet. Pse ka ma shumë se di gjennete? Ju e dini, se mendimet e dietarve kanë ndryshu. Shumica e dietarve thonë janë 4 gjennet. Imam Kortobiu thot janë 7 gjennet. E disa të qerë thonë se janë 100 gjennet. Do të flasmi, ku do të flasmi për gjennetin Allahut Azze u Gjell. Me rëndësi, një qëtër trive transmitim, transmitohet që i ka thonë për nga meri Allahut, e kam pa Warakat ibn Naufel
i veshur me petka të bardha. Për këtë arsye tha shpresoj se do të jetë banor i xhennetit pasi që është vesh me tesha të bardha. Pra këtu përfundon transmetimin Buhariut dhe thot e pastaj ndërpresh shpallje. Sa ditë ndërpresh? Apo sa muaj, apo sa vite, deri sa pejgamberi Allahut u përmallu për shpallje dhe u frikë. Sa u ndërpresh do të flasim inshallah në dersën e ardhshme. Megjithatë, do ndalmë në këtë transmetim që na transmetohet për fillimin e shpalljes. Kur ndodhi? Data e shpalljes, kur ndodhi? Sa vite? Në cilën mosh ishte pejgamberi Allahu? Dhe ashtë kush që çdo pejgamber apo çdo pejgamberit ai ka ardhur shpallje në të njëjtin vit? Apo jo? Do t'i thojmë këtë fjalë. Së pari, më e sakta është se pejgamberi Allahut, pejgamberi Allahut i ka pas 40 vit, 40 vite, kur ka fillu shpallë. Mirë po fillimi shpalljes ka fillu me ondër 6 muaj, që e ka pa një send shumë të qartë. Thot pejgamberi Allahut, si kur agimi mëngjesit, do me thonë e zdritshme, e zbardhur, e qartë, dhe ka ndodhë gjatë ditës në atë manirë që shë e ka po pejgamberi Allahut. Pa shpallja, apo ondra, apo ondrat e pejgamberëve, janë pjesë e shpalljes. Në cilin muaj ka fillu shpallja? Tre mendime të dietarë. Mendimi parë dhe i shumicës së dietarëve, se shpallja ka fillu në Rabiul Awwal, pra muajin në të cilën kanë lind pejgamberi Allahut. Se apo thojmë 40 vite, pra pejgamberi Allahut kur i ka mbush 40 vite, i ka ardhën shpallja. Kjo është mendimi parë. Mendimi dytë, në muajin Ramazan, ka fillu shpallja. Dhe kjo është mendimi më i sakt çka mendojmë. Dhe mendimi tret, se shpallja ka fillu në muajin Rajab. Na mendojmë se muaj Ramazan është fillimi shpalljes, nga se Allahu Azza wa Jell ka thonë Kurani i Kerim, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaj Ramazanit a muaj zbritjes së Kurani i Kerimit. Një, e dytë, thotë Allahu në Kurani Kerim, inna enzelna u fi lejletil qadr. Ne Kurani Kerimin e kena zbrit apo kena fillu të zbresmi natën e kadrit. Pra nata e kadrit gjindet në muajin e Ramazan. Gjithashtu, argument se muaj Ramazan është fillimi i shpalljes, se pejgamberi Allahut nuk është veçu në shpellën Hira, vetëm në muajin e Ramazan. Pa atë këtë arsye dhe ajeti që ka zbrit në Kurani Kerim, inna anzalnahu fi lejletin mubaraka, ne kena zbrit Kurani Kerimin në natën e begatshme, ka për qëllim natën e kadrit, pra natën e Ramazanit. Kja është mendimi më i sakt. E dikush është përpiq që ti bashkon di mendimet. Thotë, fillimi i shpalljes ka qenë në përmes ondrës. Në muajin Rabiul Awwal kanë fillu ondrat e pejgamberit Allahut të qartë. Të saktë. Kanë zgat 6 muaj. Mas 6 muaj e ven muaj Ramazan. Pastaj në muajin Ramazan ka fillu shpalja dhe ajeti i parë që i ka zbit Iqra. Dhe mendoj se kja është mendimi më i sakt. Me rëndësi shpallja ka fillu në muajin Ramazan, në cilën datë? Disa kanë thonë me datë 7 Ramazan. Disa të qërë ka thonë me 17 Ramazan,
E disa të qenë me 18 Ramazan, e të qertë me 24, ne mendojmë se me datën 21 Ramazan ka fillu shpalli. 21 Ramazan ka fillu shpallja që për nga meri Allahut i pa të bon atërën 40 vite e 6 muaj. Me 21 Ramazan. Pse thoj me 21 Ramazan? Nga se nëste kethemun kalendarat e kaluar që përputhen me vitin që ka fillu shpallja, dita e han i ven me 7 Ramazan, me 14 Ramazan, me 21 dhe 28 Ramazan. A dithi vërtet kër e kanë pytë për nga merin Allahut, pse po agjeron ditën e hanë, qka ka thonë? Për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë nga se, në këtë ditë kam lindë dhe në këtë ditë ka fillu shpallë. Pra ditën e hanë, me pajtimin e këtë djetarëve nga se kena hadith të sakt të vërtet, ka fillu shpallë. Nëse këthejmë kalendari dhe logarismim, e shofi se i ven dita e han e Ramazanit që ka fillu shpallja, ose 7, ose 14, ose 21, ose 28. Po njëri prej neve pyt dhe thot, pse zgjedhe pi 4 datave bashk 21? Nga se Allah u thot e kena fillu zbriqen e Kur'an i Kerimit, natën e Lejletul Qadr. Dhe pejgamberi Allahut ka tregu, ka thonë nota e Lejletul Qadr është në 10 ditët e fundit lipe notën e Lejletul Qadr. Pra data 17 dhe 14 me këtë hadith ben, jesin di data, 21 dhe 28. Pasa ka qenë e mundshme që 28 të jetë e njo 21, nuk ka qenë e mundshme, nga se thot pejgamberi Allahut, nota e Lejletul Qadr është në 10 dita tek të fundit. Cila tek? 21 apo 28? Për këtë arsye mendojmë se me 21 Ramazan ka qenë nota e Lejletul Qadr në atë vit dhe ka fillu shpallja apo zbritja e Kurani Kerimit. E dita se pejgamberit Allahut i kanë met dhe disa ditë që ka premtu për me nejt në këtë shpel. Dhe thuat se për nga meri Allahot pasi që ashtë jetësu, a këthi prap në shpel, i ka kalu ato net e pas taj ka arë në shtëpi. Pra mendojmë ne, se data më e sakt, që ka fillu zbriqe e Kur'an i Kerimit, me 21 Ramazan, dhe për nga meri Allahot atëher, i ka pas 40 vite e 6 muaj, e 12 ditë, që përputhet me kalendarin e ri, me datën 10 avgust të vitit 610. Këto kanë qenë momentet dhe çështet e para që ka fillu zbritja e Kurani Kerimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra ka fillu Kurani Kerimit të zbritet, në përmes Gjibrilit a.s. Për këtë arsye do t'i thojmë disa fjalë për mënirat apo llojet e shpalljes. A ka ardhur pejgamberi Gjibrili a.s. te pejgamberi Allahut me një formë? A ka zbrit vahji me një formë apo më shumë se një formë? Siç na tregohet në hadithe të vërteta se vahji pejgamberëve të Allahut dhe për nga merit Allahut Azza wa Jall i ka zbrit në disa forma. Cilët janë këto forma që kanë fillu zbriqen e Kurani Kerimit të për nga merit Allahut? Forma e parë ashtë ondra e vërtet, si që thamë se për nga merit Allahut ka po ondër. Kjithashtu transmiton Ubejd ibni Umejr, i cili thot se ondrat e për nga merve të Allahut janë shpalje. Dhe lexoj fjalën e Allahut, që Allahu tha në Kurani Kerim, na dëfton për Ibrahimin a.s. që shkoj të Ismaili dhe tha, inni ara fil menami, enni edhbahuk.
e kam po në ndër, se duket therë kurban. E kam po në ndër duket therë kurban, dhe Ismaili thot babës e ty, baba im vepro ashtë në të manirë që të ka urnu Allah. Pra Allah o zvogjel, Ibrahimin a.s. e ka urnu që ta therë gjallin e ti Ismailin në përmes ndërës. Dhe ndrat e pejgamberëve të Allahut kanë qenë pjesë e shpalljes apo shpallje. Këtu parashtrohet pyetje. Nëse ndrat kanë qenë në pjesë e shpalljes, a ka dënia jetë në Kur'an apo dënjë sure? Që pejgamberi të Allahut ju ka shpall duke qenë në ndër. A ka dënjë sure? Që i ka ardhur pejgamberi të Allahut duke qenë në ndër. Nga se na transmeton Xhabiri dhe këtë hadith e kanë nxjerr Imam Bukhariu dhe kanë ardhur Xhibrili dhe Mikaili dhe e kanë gjetë pejgamberin e Allahut duke fjet. Dhe ka thonë Xhibrili alayhis salam apo Mikaili ka thonë Xhibrilit, "Ma sjell një shembull për këtë njeri, nga se këti sint i flejnë a zemra nuk i flejnë." Pra pejgamberi të vetë Allahut nuk i flejnë zemra. Neve na flejnë zemra, amo nuk na flejnë sint. Njoni thë qi s'flejnë zemra? Qi flejnë zemra? Në oleta? Kja është argument dhe shkenca e ka zbulu tash se logika a e ka vendin ku? Zemra. Pra pejgamberi Allahut vend nuk i kanë flejtë. Edhe nuk o kanë qenë gjomë, i kanë fletë sitë edhe nuk i kanë fletë mendë apo zemra si që kanonë hadithë për nga meritë Allahot. Ka parashtrot pyqë, a ka ardhë dhe një hadith prej onës Allahot nga se dhe hadithi ashtë, wah, shpol, prej onës Allahot për nga meritë Allahot në gjomë. Ka ardhë, hadithi vërtetë, thot për nga meri Allahut, e kam pa Allahut në ndër. Deri sa më ka prek në gjoks, freskimin e kam një mrena në zemër. Dhe më ka pyt, o Muhammed, a din pse grinden, kanë jo pajtime me lekët në qiell. Dhe hadithi vazhdon. Pra hadithet e vërteta, ka që i për nga merit Allahut ju janë inspiru duke qenë në ndër. A ka ajet në Koran që i për nga merit Allahut i ka ardhë duke qenë gjumë? Nuk ka asni ajet në Koran, i Koran i Kerimit që i ka ardhë për nga merit Allahut duke qenë gjumë? Njoni monët me ngrejt dorën dhe thot e kam ledzu Sahih Muslimin, edhe pse s'kena vakt me ledzu ata, por nështë para ditës kiametit në kohën e Isait alayhiselam vend dikush e lexon. Me rëndësi, është një transmetim, na transmeton Enesi. Pra ndëgjojve më vëmendje. Tha ishte pejgamberi Allahut i ulur me neve. Tha në një transmetim, tha derisa e zgjumi. E pastaj u zgju duke u bosqesh dhe tha. E lexoi fjalën Allahut. Inna a'tajna kel kauther. Ne ta kena dhon kautherin. Fesalli li rabbi ke wanhar. Inna shania ke hua lepter. A nuk është ki haki kjo njarje dhe ki transmitim që nuk kupton se për nga meri Allahut duke qenë gjum ju dha kjo suretul kauther. Komenti djetarve ka thonë njoni për atinve, nuk është vërtet, po ndoshta ke u theri ka zbrit për nga merit Allah duke qenë zgjut, e pastaj në ndër e ka po ke vëtherin, e a i ka hop, i ka azgju prej gjumit, dhe ka thonën, e ka ledzu kreta jet, ju ka rikujtu dhunti Allah të zogjel. Edhe pse kja është një koment pak i larkët, nga se transmitimi është, që i ka thonë për nga merit Allah, tash mu dha, tash mu dha, do me thonë tash zbrit. Komenti ma i sakt. Ash se për nga meri të laut nuk ka qenë në gjumë, po i kara të fikt prej rëndësisë së wahjit. Dhe kja në loj dit prej lojeve të shpallis. Thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, si që transmiton Aisha radiallahu ta'ala anha, thot Harith ibn Hishami,
E pyti pejgamberin Allahu dhe i tha, ja Rasulullah, në çfarë forme të vjen shpallje? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ndonjëherë më vjen shpallja sikur kumbimi i komonave, apo zoni i komonave që i vuhet baktive. Ndonjëherë më shpen shpallja në këtë formë. Dhe kjo formë është më e vështirë që më vjen. Deri sa transmeton Aisha, thot në ditat e ftohta, kur i ka zbrit në këtë formë wahji, thot pejgamberi Allahut kullon të pijerësëve. Deri sa transmeton Zejd ibn Thabit, tha ju shpall pejgamberit Allahut, për çështjen e gjihadit, disa jetën, që Allahu azze wa gjelin zid, krejt dalin gjihad. Tha, erdha Abdullah me këtu, mi thaja Rasulullah, unë jam i verber. Wallahi, mos kisha qenë i verber, tha, do të kishna dal. Tha, atere, për nga meri Allahu të muranu mu, deri tha, thash, mu thi koma. Tha, kuptova se wahji i erdhë për nga meri të Allahut, dhe i arsjetoj ato të cilët janë të smut, e zbiti pjesën gajra ulit darari, për pos atinve të cilët kanë arsije. Pra pejgamberi Allahut i ka ardhur shpallja, do njëherë si ëndër, do njëherë si kur zilja e komonës. E njoni prej nesh pyet dhe thot, si ka mundësi që pejgamberi Allahut i vënë si zilja e komonës, kurse për nga meri Allahut kanë ndalu, i kanë ndalu zilet të cilet i nuën baktive. Dhe ka thonë për nga meri Allahut, komonë që e nojnë dhenve, lobëve, në ato nuk i shoqëron me loqet, me ato shkojnë shejtanët. Për nga meri Allahut kanë ndalu dhe zilje e hirjes të jetë në form të kishës. Ka thonë se në atë ven nuk hinë me leket. Si ka mundësi që Gjibrili të ven në këtë formë, dhe pejgamberi Allahut ta ndëgjon në këtë formë, kurse pejgamberi Allahut nuk e ka preferu zilën e komunës. Ka dhënë komente të ndryshme për mos me zgjat, se pejgamberi Allahut nuk tregon këtë rast se kjo kizon i mirë, po tregon parafërsisht formën e shpalljes që i ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse një transmetim që e ka nxjerr Imam Ahmedi nga Enes ibn Malik, thojnë sahabët e transmeton Omer ibn Khattabi, cili ka thonë, kur i vind të wahji për nga merit Allahut, sish e etojshmi, ose si thash kullon të pijgjersve, ose e nishmi një zhurm, si kur zhurma e bletëve. Ka thonë djetartë, se forma, si kur zhurma e bletës, nuk ka prej formave të shpaljes. Mirë po të për nga merit Allahut, është ndëgju si kur zilje e kumbonës, e ta sahabët është zvoglu zoni deri sa ka arë sikur se zhurma e bletëvës. Pra këtë mënirë përputhen transmitimet. Ndë njëherë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ardhur vahja, kja është forma e tretë, e shpalljes, që i thojnë frimëzimi. Ka ardhur Gjibrili pa e pa, pejgamberi Allahut, e ka frimëzu. Do thonë, ka thonë djetartë, si është frimëzim, ka thonë i ka fri. Gjibrili a.s. e frima e Gjibrilit ka shku në zemrën e pejgamberi të Allahut, e ka kuptu qka duhet me thonë. Si që është hadithim i vërtet, që e kanë zeri më Ebu Nuajmi dhe Shejk Alboni thotë se hadithi është i vërtet. Thotë pejgamberi Allahut, in në ruhë el kudus, pra Gjibrili, nefethe fi ruaj, ka arë dhe më ka frimos, në zemrën tim, qka të frimos, ja Rasulullah, tha ennehu lente mu të nëfs, hatta testek mile riskaha, nuk vdes njeri pa e mor riske në vetë, pa ta mos nëzito që ta mirsh prej haramit, se ke për ta mor prej halal. Kjo e forma e tretë, që i ka arë për nga merit Allahut, dhe Ibni Kethiri, në komentin e fjales Allahut, që Allahut ka thonë surat u shurë, ka thonë, wa ma kene li besherin,
أن يكلمه الله إلا وحيا. Pra njerëzve Allahu nuk ja ka pru shpalljen për pos në përmes frimzimit. Ka forma e tret, forma e katën, që i ka arë për nga merit Allahut me loqe pra Gjibrili, ka arë në form të njerëjut, dhe kjo ka qenë forma ma e letë. Do njëherë ka pa viç për nga meri Allahut, do njëherë kanë pa dhe sahabët, kure kanë pa sahabët, hadithi Gjibrilit. Ka arë dhe ka pi që kanë islami, imani dhe ihsani dhe ka shku. E pas ta i thot kemi nejt një ko, dhe për nga meri Allahut ka thonë, ja Omer, ngritu, këshire qaj që i ke dhe në pyqë. A ngritë, thot, nuk e kena gjetë kërkun. Ka thonë, ja, Omer, a din ku shke a ishin a pyti, tha Allahu dhe për nga meri Allahu të di, ka thonë, aj, a ka erdh i Gjibrili. Dhe i mësoj, në mësoj se që shkërkohet diturija. A di që shkërkohet diturija? Gjibrili erdh të për nga meri Allahu, u ullë gujza, dur të ti i nuj, në kom të ti, apo në për nga meri Allahu dhe e pyti. Thojnë se për nga meri Allahut fillimisht nuk e ka ditë se është Gjibrili. Pra sahabët e ponë, thanë me mjekër të zezë, me tesha të bardha flakë si borë. U që ditë, njërin speqovë për Medine, me pasartë për i larkë ishte plënos, pa i pa plënos. Erdhë dhe pyti për nga meri në Allahut. Në qëfar forme ka ardhë Gjibrili, kur ka ardhë si njeri? Ka ardhë në formën shumicën e rasteve, në formën e një sahabijut që e kanë quajt Dahje el Kelbi, Dahjetul Kelbi, ka ardhur Gjibrili në shumicën e rasteve në formën e këtij sahabiu, Dahjetul Kelbiu, është njëri që e ka çuar mesazhin në Heraklit të kaftun Islam. Amo ka raste që ka ardhur Gjibrili alayhis salam jo në formën e Dahjel Kelbiut, ka në formën të një njeriu që se kanë njohë, si kur rasti Omerit. Ka raste që sahabët e kanë po, ka raste që sahabët kanë qenë prezent dhe nuk e kanë po. Thot për nga mërë Allah, më fliste, e kuptojshna dhe shkojk. Ndërsa në formën kur ka ardhen, në formën e zilës, thot nuk e kam kuptu që ka po thot dhe vetëm kur mu ka largu, e kam kuptu. Dhe kjo ka qenë forma më eron, pse më eron? Thot se Gjibrili këtë fuqin e vetë e kam bështet të për nga mërë sallallahu alaihi wasallam. Thot Aisha i kullojshin gjirës për nga merit sallallahu alaihi sallam nga wahji shpaldja që i vind të për nga merit sallallahu alaihi sallam. Forma qeter që i ka ardh për nga merit sallallahu alaihi sallam i ka ardh Gjibrili në formën që i ka kriju Allahu. Dhe kjo ka ndodh vetëm diher. Në para nëherë, në Mekke, në rrugën i thojnë e gjjad që e ka po thot Gjibrilin i ullur me një karik që nuk prek ke kërkun, tha e kam po të madh, vetëm kom të ati të mëdha, vetëm kom të ati deri në qelë. Tha i prek ke koka në qelë. Aqë të madh e ka po Gjibrilin. Ka që e para herë, e dyta herë kur ka hip në mjeraq. Thot e kam po Gjibrilin formën që e ka kriju Allahu, me 600 flatra, vetëm di flatrat e ati e zishin krejt horizonti. Ka arë Gjibrili a.s. edhe në këtë fur. Pra këte janë format që cilët i ka arë Gjibrili a.s. për nga meri sallallahu a.s. Forma qeter apo manira që i ka arë dhe vahji, anë që Allah direkt i ka fol për nga meri të Allah, amo me perdë. Kurani Kerim, na tregon Allah se Musajt i ka fol Allah direkt pa ndërmjetësues. A për nga merit Allah i ka fol Allahu direkt me perde kur ja ka obligu në mozë. Pra Gjibrili nuk ka qenë ndërmjetësues. Po për nga merit Allah e ka ndëgju zonin Allah të zëvogjel ka fol me Allah direkt. Pa perde. Mund të nëmrohet dhe një loj i shpaljes që i ka alë për nga merit sallallahu alaihi wasallam nëse e kena mendimin apo si që kanë pos disa djetar se ka fol me Allahun direkt pa perde. Mirë po për këta
ka mendime të ndryshme dhe nuk kanë argument të fuqishëm për këtë çështje, këtë mënyrë të shpalljes. Ato të cilët kanë thonë se Allahu i ka folë Muhammedit direkt pa ndërmjetësim, janë ato që cilët thonë se Allahu ne ka pa pejgamberi Allahut kur ka hip në qiell. Do të flasmi për këtë çështje kur? Do të flasmi për këtë çështje kur të do të kur në atë kohë kur do të flasmi për Isra'n dhe Mi'raj. Sa mosha e pejgamberit Allahut ka qenë 20 vjet. A është e vërtetë dhe gjithë pejgamber të Allahut në që ketë mosh janë shpalë si pejgamber? Përgjigja është, mendojnë shumë dietar se vërtet gjithë pejgamber në ketë moshën 40 vjeqare janë shpalë pejgamber. E Ibn Gjauzi dhe disa i kundërshtojnë dhe thojnë, nëse ju thoni 20 vjetë, atëre Isai a.s. si ka mundësi të ketë qenë pejgamber, kurse ai në moshën 33 vjet është ngrit në qiell. Ibn Qayyim përpiqet të përgjigjet. Dhe Ibn Qayyim thot, transmetimi se Isa ibn Maryamit është ngrit në qiell 33 vjet e transmeton Wahab ibn Munabba. Dhe transmetimi është i dopt. Dhe Wahab ibn Munabba ka qenë prej djetarve të qifutve që është mkon e mundor të transmiton diçka prej librave të tyrë. Pra nuk kemi argument të vërtet se moshën 33 vjeqarë. Po Ibn Qayyim thot, kemi argument të vërtet si pas Ibn Qayyimit se Isa Ibn Maryamit është ngrit në qiell në moshën 120 vjetë. Cile është këtë argument? Tot dëgjon. Tot transmeton Imam Tabarani nga Aisha radiallahu ta'ala anha, e cila thot se pejgamberi Allahut para se me vdek e pret Fatimën dhe i thot, ja Fatime, Gjibrili alayhis salam për çdo vit ka ardhur, ka përsërit Kurani Kerimin nga një herë. Në këtë vit Ramazan ka ardhë di vetë, tha peshov se më ka ardhë dhe gjeli. Dhe këtë transmitim të baronit shtohet dhe thot. Dhe gjithashtu më ka njoftu Gjibrili se çdo pejgamber jeton sa gjisa jetës e pejgamberit që ka qenë para ti. 120 pjestim për di bojnë 60. Të kishtë qenë këtë transmitim i vërtet, mendoj se këtë transmitim ishte qenë vendimtar në këtë qështë. Që i vërtet qdo për nga merë vjen në moshën 40 vjeqare dhe Isa ibn Maryamit në moshën 120 vjeqare është ngrit në qiell. Cila është e vërteta? E vërteta është se për nga merë Allah në 40 vite i ka shpalja, e nësa vite i ka orë për shpalja për nga mërëve të qerë, na muj me thonë këta ma mirë edin Allahu Azze o Gjellë. Me rëndësi që ka mund të përfitojmë prej këtë kësajnë e që ka u tha, me ndojë se shumë përfitime. E para, veqimi, largimi prej një vendit, dhe me meditu, mu izolu, me mendu gjunat e tua, dhe veset e këshia është e preferuar, dhe për nga mërëja Allahut, në këtë mënir ka vepru. Gjithashtu prej dobive të cilët muim të përfitojmë nga këtire ngjarje, se si kur për nga meri Allahu që i tha Warakat ibn Nawfel, nuk ven askush me ata që i ke ardhë vetëm se ka mu armitsu, pra ne ta din gjdo thirës dhe gjdo pasu si sunetit për nga meri të Allahut. Gjdo kush i thirë në rrugën e për nga meri të Allahut s'kan me prit me shtafeta e as me lule, po kanë me prit me thera, si që ka prit për nga merin e Allahut gruja e Bulehebit, ja ka theru rrugën, a më duhet me ditë se therat kanë mi theru ato të cilet i kanë shtru rrugët e tire me therë, nga se përfundimi ashtë e atyrve që therasin në të vërtetë. Pra çdo njeri duhet pregaditë se ka mu armicu, ka mu përzon, ka mu dëbu,
s'kan me dash njerëzit, kan me shqetsu, në atë mënirë si që kan shqetsu për nga merin e Allahut, apo si që ka para lajmru, Wara Kateb në Naufel. Gjithashtu, prej këtire ndodhiveve, që mujmë të përfitojmë, se sa lu në rol të madh gruja e devoqme, dhe cili në rol duen të luin gratë, kemi shumë hoxalar dhe thirësë, kemi dhe dasha mirë dhe shokë, pengesa freni davetit të tyre janë gratë të tyre, pra ato do të bojnë për jesin të Allah par mos davetin e tyre, pak si të largot, pak si të vonot, e ban kiamet në shpi nuk din ajo se paku, me kohën e saj me sakrifiku për dinin Allah të zogjel. Para ta kishtë e shkaku dhe Shejh Albonit, që e shkori rizoj një gru. E zhe gruja tha ti ketë në bibliotek, në për libra, për rrin, për mu e s'po ki e vakt, me nejt, me mu e farë. Tha vëllah, në kja është rruga për nga mërëve të Allah. Kush ka qef me jetu me Shejh Albonin, pra bur me pas Shejh Albonin, do të prarmatoset të pregaditët, me sakrificë, me kohën e saj, nëse donë që shpërblimet e Shejh Albonit dhe shpërblimet e davetit t'i korë në ditën e gjikimit. Dhe duhet gjithashtu nga kjo ndodhi, na para lajmëron Wara Kateb në Naufel dhe na mëson se ai i cili don rrugën e pejgamberëve, duhet ta ndjek rrugën e sabrit. Të pregaditet me sabër, të ofendon filonin, të shon filonin, dëbon filoni dhe kështu me radh, amo ai cili ka këto probleme duhet gjithashtu ta gjen një pren që mund t'i shfaq problemet e tyre. Pra të pejgamberi Allahu dilte në Mekë dhe thonte, o ju popull, kush më ndimon, kush del vullnetar me ndimu, ta përcjelli mesazhin e emanetin e Allahut, ja garantoj xhenetin. Pejgamberi Allahut kishte nevojë për ndimtar. Isa ibn Maryemit tamen, ansari ilallah, ku shenë dimtar të mirë që ndimojnë, ta përcel me emanetin Allah. Kale lë havarion, nahnu ansaru Allah, na jeni ndimtar të por. Ku shë donë me sakrifiku për dinin Allah të bujrë. Ku shë donë, mos me sakrifiku as një therë, mos me i. Ku shë donë me pasuri, mos me sakrifiku, me ko, mos me sakrifiku. Po donë me qenë penges, dhe ta dinë se, dënimin do të ketë Allahu Azza wa Jall, Khatijja, ndimtarja me e mirë. Dhe psikologët tash kanë thonë se njeriu ka mundësi të ngarkohet me problemet jetës atë shumë, që nëse nuk e ka një bagaj që mundet në ta me shprazën problemet e ty, nëse nuk ka njeri që mund t'ja dëfton problemin e ty, që ka ndodhë? Shpërthen, eksplodon. Pa ata një mënir e psikologët qka e bojnë, shkon a gjithë thot, ti thot disa fjallë në ngonë, a ki e ketë problem, a ketë anë dhe a ti thot dhe fjallë, e pas ta i thot receptin, po ta dhash, me fjallë të në tonë të asheron, kush ashtë që me fjallë e ka shëru pe nga merin Allahut, kush ti mish po thamë e ka shëru, Khatijji, ka thonë ti banë mirë, s'ka mundësi që Allahu njerin e mirë me humë, pa ata Ibni Kajmi ka thonë, këtë dhurat për Allahu të kanë këtë njerës të mirë. Kush banë mirë, kush të nëtonë mi bon njerës dhe mirë, kush ndimon dhe, Allahu Azze wa Gjellës ja hum, e meriton medalën që ja ka thonë për nga merit, sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu fjale e parë në dinin tonë që le ka thrit. E këra le dzo, kjo sure me qka përfundon? What's gjutë? Waktërim, banë sejtë dhe afrohu të Allahu. Pra fillon me lezim, mbaron me sejtë. Pra ta reqatin namaz, si që ka thonë Ibni Kajmi, me shka fillon? Me lezim, mbaron me shka? Me sejtë. Kur ta kri sejtën, e ke kri një reqat, ja fillon me lezim, e mbaron me sejtë. Ja fillon me lezim, e mbaron me sejtë, në ketë me një reqat dhe nën kupton, se lezimi të qonë në besim. Lezimi të qonë në besim të Allahu. E treta, tregon se pejgamberi Allahut nuk ka qenë shpallje, nuk ka shprej pejgamberit Allahut. A ka mundësi një njeri në analfabet, mos me ditë, me shkujt, me lexu, edhe me prun fjalën e partë, popullu me thonë, ojo popull, lexoni. Populli ka me thonë, po ti? S'ka mundësi, kjo nënkupton
Se Allahu Azza wa Jall ka dash me abo me di, se kjo nuk janë fjalë e përpilume e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, se nuk kanë shtëpi me mençuris, me i thon popullit lexo, kurse un nuk di të lexoj. Po pejgamberi Allahu t'ja ka thon, për shkak se i ka thon, kjo është argument se ka fjalë Allahu Azza wa Jall. Pse Xhibril alaihi salam e shtrëngoi? Pse Xhibril alaihi salam e shtrëngoi? Ka thon dietart me bo me abo me di botës dhe pejgamberit Allahut se kjo është shpallje Allahut prej se jashmi që vend të ti. Gjithashtu ka thon dietart që nëse dikush ta ankohet, nëse dikush ta ankohet për diçka, duash ata ta këshillosh dhe ta ratosh. Ka njerëz paniqor. Shumë ka paniqor. Edhe thojnë, prejt me ditit ku t'ju hinë policia t'ju mshelin krejtve. Se vëse erdhe namaz, kanë thonë, ka me hinë dit. Kalojnë një vit, kalojnë një vit e si hinë. Kishte kamera, pja gje për ju për celsin. Hamdullaj, isha Allah u zotë një. Na e dim se në qizimet i morin edhe kal, posqera shumë. Me gjitha ta, alhamdulillah, brumi davetit ton janë dhe mushrikët jo musliman. Në këtë gjithë rrasë, ka rruga për nga mërëve të lopë, janë njërës paniqarë. I ndodhë dhe shka thot, ej, kujdes vëllaj, se kam ka thonë njoni, e kam migën a inspektor, a i qetëri e këpëtë inspektor, kanë me qukun. Kanë me të aprish dë njone, me të nërejqë akireti, no miskin. Po ti e të e prish akiretin tanë, dhe i e të e kushtimisht të e ndërtu kinë se dunjan tonë, gjepin tanë, barkin tanë, ha haram, Allah u të qonë pasdaj kancerin dhe thotë, bojërën, shkota inspektori jotë që ja qojnë që ato informatat, thoi, sharam, Allah u azze o gjelë është hakmarës, ka thonë di hake, i hamkmina në dunjo për akiretit, pa drejtsisë, edhe mos respektimi të prindë. Më rëndësi, Musaj kur ka ik për Egjipt. Pse ka ik? Atut? A ka mundësi për nga meri Allahut më tut? Ka! Pra ta kur i thoi dikuj se filan hoxha, vallas po folë se po tutët. Atutët hoxha. Për nga meri Allahut atut, ki thot atutët. Tutët! Mos po tha më tutësh. Po më rëndësi kur ka shku të me djen, ka ri Palestin, ka thonë, në gjohë të minë lë kohë me lë kefirin, kish për tu, rato, mëse kider, e ka qëtësu si kur Khatijja që e ka qëtësu, para ta na i bojmë selam paniqarve, minë një doha pa qëtësuës, edhe gjithashtu qëtësoni zemrat e besimtarve, se 50,000 vjetë para sa me na kriju Allah, e ka shku që ka ka me ndohë, ka thonë, kejtu me ti mu mledhë me të bodë dama munën, jo, nanë që këta tharasme. Kejt mu mledh me të botë dobi amunën, së më unën. Fletat janë tha, shkrimi a tha, s'ka guma që e fshim. Na tharasme në këta, kja pasuria jonë, kja është kapitali jonë që nuk falementon kur. Për këta sijem, nëse dikush, këllip këshil, këshiloje, aratoje, qetsoje, mos u tut, i ka thonë Allah Musës a.s. La të khaf, mos u tut, gjarë në të atinve, shkopi jot ja. I gëlltit i shkopi, edhe magjistar ranë sesh dhe Allah, dështoj projekti firaunit, si që po dështojnë firaunat bashkohor dhe kanë me dështu dhe në gjikim. Kja vendimi Allah. Dhe për fundit, veqimi për nga merit Allahut ishte i badet, deri kur? Ishte i badet deri sa zbrit i vahj. Cili loj i badetit ishte pas vahjit ishte namazi notës. Që ju bon farz për nga merit sallallahu alaihi wasallam, me bon namaz notë. Që ju bon farz për nga merit sallallahu alaihi wasallam, me bon namaz notë. Tha ja ju el muazzemmil, komi lejle illa kalile, që unë atëm ba namaz,
Pra kja është veçimi lëlloj i badetit përferot. Edhe thash për fund dhe për fund, kjo për një me për fund, pyqja parashtrot. A lejohet njeri unë me lavdru parasimve. Ashtë një hadithi për nga merit Allahut, që ka thonë për nga merit Allahut, nëse i gjeni dikan që dikan e lavdron parasimve, hedhë një nësit e atyrve dhe, apo pluhën, pra nuk e ka ndalu dhe nuk e ka preferu për nga merit Allahut. E pyqja në pyqja lindë, parashtrohet pse Khatijja e lavdroj për nga merit Allahut parasimve. Cila përgjigjë? A sot do një me dit, apo derë si në arsë? Sa paguni? Selam mi qupe nga merit, sallallahu alaihi wasallam. Përgjigja është, se lejot, me lavdru njerin, parasimve, në veçanti nëse nxit për të mirë, preferot, që të lavdruat parasimve. Njoni jep di dinar, dhe e lavdrojnë parasimi, i thëjnë, alhamdulillah, me ketë dinarin tanë, e kena bon ketë punë dhe ketan, ka që ligjerota, ka që i badete, janë bon ketë në kondin tanë, për një dinar, hajtë në nesër i veni jepë dhe dy. A problem? Sa problem? Po ku ka ndalu për nga meri Allah, dhe pran kujt ka ndalu për nga meri Allah, të lavdrojnë. E para, që i thot imam Nevoviu, thot e ka pas për qëllim lavdratën e tepër. Ju jeni e kur gjonsa. Për çkak se në tanë ka gënjeshtër, dhe atë e prim i lavdratës e dit e komend, ash nuk lejo ta lavdrojsh ata të cilin frigës e pas lavdratës i rritet mendja bot mendje madhë. Khatijja nuk është frigë, pranë për nga merit Allahut, dhe lavdrata e Khatijës ka pas sukses, pra çdo lavdrat, që i pas taj, i pas asaj, ka sukses dhe ka hajr, lejohet dhe nuk dalohet me shëriat, kurse hadithët që i flasin për lavdratat parasive të ndaluara, është për qëllim lavdratat e të pruara, e pas taj thash ndërpret wahjin, brengosët për nga merit Allahut. Deri sa thuat, si pas kësaj në ka zbrit surja duha, që nuk është e vërtet, e do të shofmi në dersin e arqëm, se sa unë dërprej wahjin, si erë dhe si vazhdoj, qka veproj pas asaj për nga meri Allahut, dhe periuda e par e davetit, që kaloj për nga meri Allahut, bashk me sahabët e ti dhe torturat, që i përjetuan në manirë që të marë mimësime nga biografia dhe jetë e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Lusim Allahun azza wa jall që Allahut na mëson prej dinit që ka nuk dim, na jatron atë të cilën e kemi harru, dhe lusim Allahun azza wa jall që biografia e pejgamberi të Allahut të jetë kandil, të jetë reflektor i jetës ton, në manirë që të pasojmë pejgamberin Allahut dhe të jetojmë në atë manirë si që ka jetu për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Wa akulu qavli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa alhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa tubu ilaik. Subhanallah wa alhamdulillah.